Gazetari amerikan Harold Meyerson, duke shkruar për Konventën Kombëtare Demokratike në SBA, tha se demokratët e rinj duken si disa demokrat shumë të vjetër dhe shumë të mirë të dikurshëm. Ai quajti ata me lartësi me apostujt e lirive të vërteta, me të cilën sigurisht do të pajtoheshin në Prishtinë. Mirënjohës për lirinë e dhënë dhe të fituar, jo shumë kohë më parë, për të shpallur pastaj pavarësinë. Nëse nuk do të ishte kështu, Albin Kurti nuk do të postonte selfie nga Chicago, duke mos i kushtuar vëmendje komenteve cinike se ai ishte i ftuar për të ulur në rreshtin e fundit. Foton e ka komentuar dhe ishte emisari amerikan Richard Grenell, duke thënë se kandidatja demokrate për presidente nuk e di kush është Albin Kurti dhe as se qeveria e tij janë kritikuar për destabilizimin e rajonit. Kryeministri i Kosovës duket se nuk i interesojnë postimet në Twitter të ishtë dërguarit të Trump për Ballkanin Perëndimor, dhe as fakti se fituesi i zgjedhjeve në SBA nuk është përcaktuar akoma. Mos ndoshta ka harruar se vitin e ardhshëm e presin zgjedhjet në Kosovë, ndaj mund ta paguajë shtrenjtë vendimin e parakohshëm për të pozicionuar se kë pëlqen të jetë në kryet perandorisë. I ulur në qiellin nën Rea e shet të sigurt Albin Kurti fitoren e Kamala Harris në zgjedhjet presidenciale amerikane, a mos ka vendosur kryeministri Kosovës të luajë kumar dhe t'i vërë të gjitha baset e tij në të kaltrën, edhe pse për shkak të mosmarrëveshjeve me administratën aktuale amerikane, ai është qortuar disa herë, kurse për shkak të mosmarrëveshjeve me Donald Trump, qeveria e tij u rrëzua. Ndoshta për shkakun e fundit të sipërpërmendur, luftëtarët e lumtur, siç e quan veten Kamala Harris dhe Tim Walz, janë zgjedhja e tij logjike. Por nuk duhet harruar se pa mbështetjen e SBA-s, pushteti në Kosovë edhe mund të fitohet, por nuk mund të mbahet gjatë.